Aktori i njohur Luftar Paja, me disa nga aktorët më të njohur të humorit, është ngjitur në skenën e teatrit eksperimental Kujtim Spahi Vogli, mbrëmjen e së mërkurës me dramën Ferma e Kafshëve. Luftar Paja, edhe pse po afron të 80-tat, mbetet i admiruar nga publiku shqiptar. Në një konferencë për media në prag të premierës, aktori u shpreh se pavarësisht karrierës së tij të gjatë, ngjitja në skenë me aktorët të rinj mbetet një ngjarje e veçantë. Unë në këtë shfaqje e ndjej veten shumë komode, sepse kam të bëj me këta të rinj, të cilët janë shumë ekspresiv dhe janë të papërtushëm. Ne me këtë shfaqje, po t'ja kemi arritur qëllimit që në spektator të përçojmë atë që diktaturat janë të gjitha një lloj, të gjithë derrat kanë një turi, ne ja kemi arritur qëllimit shfaqjes. Në qoftë se nuk e përçojmë këtë në spektator, atëherë duhet ta shikojmë defektin tek vetja. Sepse diktaturat në kuptimin e gjerë nuk janë vetëm në këtë vepër që trajton politikën apo sistemet e ndryshme. Por diktaturën duhet ta shikojmë edhe në qeliz. Për dramën që do të jepet në teatrin eksperimental Kujtim Spahi Vogli, çdo javë duke filluar nga entja në të diel, janë aktivizuar artistë humorit si Ledjo Lako, Marin Orhanesi, Besmir Bitraku, Amos Zaharia, Laura Nezha, Selsano Rapi e Mgjer. Shfaqja e parë e kësaj premiere është pritur me admirim nga publiku. Pasi heqin qafe pronarin e tyre njerëzor, kafshët e fermës Menar janë duke shpresuar për një jetë lirë dhe të bollshme. Është një tragjikomedi kur pas revolucionit ata bëhen zotëre të barabartë, por kjo barazi nuk zgjat shumë. Derat marrin pushtetin dhe abuzojnë me jetën derisa e kthejnë fermën në diktaturë. Ferma e Kafshëve vihet në skenën e saj të bashkëpunimit me teatrin eksperimental dhe drejtorin Kiço Londo. Skenografia dhe kostumet janë realizuar nga Iliriana Loxha Basha, ndërsa muzika nga kompozitori Edmond Rapi. Në këtë dramë luajnë edhe aktorët Erdit Aslanaj, Albana Perhati dhe Renada Caci. Për mbysjen e racës njerëzore.